Mi ndru 100 gjallë qarapa, dikush nuk e ka ndru për 14 vjet sa i ka. E mi bo 100 gjallë shtëpie për 3 vjet, vallai, është e pamundur. Mendimin e kërkuj tiq, absolut, kur fa aksioner nuk ka këtu, për pos Allahut dhe unë. Unë e kam arrit deri 7.000 euro me bo are. Prej 100 euro që ka qenë are. Ka klientë që me 5.000 euro ja kum liru shtëpien, a ka borx shumën e madhe. Një shtëpinë ta bon, njeriu edhe sa e ka vështirësi. Lere ti me bo 130 shtëpia. Unë e kam arrit deri 7.000 euro me bo are. Prej 100 euro që ka qenë are. Mos më kon muzika për zotin, është problem shumë. Ka klientë që me 5.000 euro ja kum liru shtëpien, a ka borx shumën e madhe. Sa është vlera e një shtëpie nëse është krejt fillim plazhës edhe sa janë ato lartë? 120.000 një shtëpi. Domethënë tregona pak sa ka qenë çmimi i tokës kur e ke marrë fillim edhe tash sa mundet me qenë vlera e tij. Unë e falenderoj shumë Zotin sepse vetëm ati i bi sejdë. Edhe domethënë jam praktikues i fesë islame, edhe falenderoj shumë Zotin, edhe që shumica e tyre nuk ma din vlerën time, domethënë këta këtushit, doshta nuk ma din, thojza them, po këtu une s'ka kërkush tjetër. Une e kam arrit deri 7.000 euro me bo are. Domethënë prej 100 euro që ka qenë are. Unë kërkush tjetër. Këtu s'ka pas kur gjë para se më anisë une shumë, domethënë shumë paka shumë. Si kur gjesi përdore Katar, që ka lytë re Katar, a kupton? Domethënë ka lytë kur një kur qois ka pas tu shumë pak investim ka qenë, unë jam ai me ndihmën e Zotit dhe ja kum nis prej 300 euro, 400 euro, maksimum ka qenë 1.000 euro are. Unë e kam arritur ta bëj deri 7.000 euro are. Domethënë prej 300 deri në 1.000. Unë s'kam më me shit, unë s'po shesin tokë, ata që po shesin tash. Tash a ma din vlerën, nuk kanë nevojë me ma dit, edhe që e shoh do njerë edhe shajnë fyr, s'ka lidhje, po Zoti ma din vlerën. Si përballon ti fyrjet edhe krejt ato që vinë unë lutna Zotit i fal Zoti, sepse ata nuk e din sa po eki unë, e sa jam tu ek, domethënë ditë e natë. Kur me një intervistë kam thënë nuk flej ma shumë se 3-4 orë, shumë kanë përqesh. Po në të rinë një javë me mu, e shohin që vetëm një javë flej unë ma shumë. S'ka gjatë javës as 3 orës flej, 3-4 orë qatë që ma shumë jo. Do thënë, e mbushi baterijet e mija vetëm një javë, ta man flej bi 20 orë. Shtu është gjatë javës se nuk kam, nëse nuk je vetë një shtëpi njeriu nëse e bën, e ka vazhdo, nuk ka problem. Një shtëpinë e ta bën, njeriu edhe sa e ka vështirësi. Lere ti me bo 130 shtëpia. Është e pamundur ose nëse bën 150 shtëpia. Disa vështirësi është. Vetëm tash unë i kam brenda ditës, i kam kërkesa për dasma, bit 20-30 veta më thrasin. Plus edhe mi është ranjon 100 veta. Edhe është e pamundur. Domethënë është vetëm psikologjia ime e aftë dhe besimin e Zotit dhe lutem gjithmonë Zotit më jep durimin, sepse dikush splodon, domethënë kalon. Apo të ndihmon sa do pak pjesa e artistit në këtë lami? Shumë. Mos më kon muzika për Zotin, është problem shumë, sepse ka klientë që me 5.000 euro ja kum liru shtëpien, a ka borx shumën e madhe. Edhe pres edhe unë. Domethënë sa është vlera e një shtëpie nëse është krejt fillim plazhës edhe sa janë ato lartë. Tani për çfarë se bisedoj tash ka dikush që ka ble edhe për me bo biznis, tani unë do t'i aprish edhe biznisin e tyre. Unë e kam shit shumë lirë. Fillim sepse ka qenë edhe materiale i lirë, para luftës Ukrainës ka qenë gjithçka lirë. Pas asaj është shrejtu shumë, unë kam pas një fat shumë të mirë që e kam bë nimet e vrashta, 90% e kam kry para luftës Ukrainës, edhe kjo më ka ndihmu shumë. Bas saj është problem të arish të bësh një shtëpi me një çmimore të cilën unë me atë çmim që e kam shit. Po, unë e kam shit, tash ata që ka ble ka 10 shtëpi, ka 5 shtëpi, do të kenë fatin me shit me një shumë maramec. Po sa mundet me qenë dallim mes atyre krejt fillim plazhës? Tash unë ta them sa peshesin këta. Këta që peshesin, domethënë për shembull Bekim Borovci. Sa për shembull? Bekim Borovci ka dhe bankën e vet, domethënë ai e shet 120.000 një shtëpi. Ai, edhe afrim Borovci ka baroni lokal. Ai e shet një shtëpi 100 metra katrore me 2 are gjys. Ne jemi pranë legalizimit, jemi të qartë. Domethënë e kena legalizu rrymën, pranim teknik. E kena domethënë ai e ka ble shumë lirë për meje, por tash ai nuk e shet në 120.000 euro. Ç'kjo është? E flas një shtëpi 100 metra katrore, 3 lloma, një sallon, një bajno edhe 2 are gjys ose 250 metra katrore. Po. Mi ndru 100 gjallë qarapa,
dikush nuk e ka ndru për 14 vjet sa i ka. E mi boni që në gjallë shtëpie për 3 vjet, vallai është e pamundur. Mendimin e kërkuj tiq, absolut, kur fa aksioner nuk ka këtu, për pos Allahut dhe unë. Pa diaspor nuk ka jetë këtu. Një Zvicran i ka dek baba, se kam qenë shef 6 vjet. Mas 2 orë ka orë punë. Te na, jo ka dek ky, një punëtor i ka dek 6 herë halla. Derisa shkova dhe unë në spital me pasë shtu shpirti ma prunja. Te une, ka dek, as ka dek, kush ka dek, une kur them punë. Këtu, përmes Afrim Borovcit, ka edhe Christian Dior që ka ble, domethënë një drejtoria prej Kanadës, Amerikës ka ble edhe domethënë lagjën tonë. Na pretendojmë që si vjet me hapë edhe restoranin në ambientin e hapur, edhe domethënë ka edhe për fëmija lojra ka t'i parë, tani ka edhe një 14 dhoma që do t'jenë hoteli. Po, edhe sigurisht edhe dyqani i lagjës. Pra pritet për do t'jetë mirëbajtja, domethënë mirëbajtja do t'jetë një kosto vjetore për ujë, për gjitha, edhe do t'jetë me mirëbajtje me këtë, do t'jetë i lagja private, hymje dalin, nuk do t'kemi mundësi për me çdo kush. Kjo. Pra, është një timi qartë në 130 metra mbi detar, gërshër sipas informata që kam, gërshërtohen 13 rryma të ajrit, edhe është shumë mirë për leukemi, për sheqer, për gjitha smundje që ka njerëzimi. Po. Edhe unë vetvetiju. Pra pritet me o përfundu në fund të vitit. Nuk besoj që të zgjatë, punime do të ketë edhe 5 vjet, por nuk besoj që do të ketë punime shumë domethënë ato që janë që unë me liru shtëpia nuk do të kalon dhjetorin, nuk e besoj. Po se jemi të punu afro 50 deri 100 punëtorë tani. Tani vetëm kemi laminat, dyrt, me këto jemi të marrë mas shumëti edhe përgatitjen e bashkëve, gjelbrimin edhe fidane si i thash pak më parë. Okej, laminat një mesazh për fond për krejt ata që mendojnë me rriti çka sikur ju në jetë dhe unë vetëm te ne në Raovec, në një fshat Zatriç, i cili është mbi detar 1500 metra mbi detar, edhe aty ka dalë këtë mermer, edhe janë mbi 300 persona kinez të cilë kanë mbledhë shtëpia, ama sa e respektojmë na, sepse ekonomia është rritur në komunën tonë 3 deri 7%. Edhe ne i mbajmë si me qenë kushdo, do të thënë, i mbajmë me shumë respekt. Unë e lusë të gjithë ata, kushdo që investon në Kosovë, në çfarë do treva, respektoni ata, sepse investimi ta bjen që ekonomia edhe ata të papunësuarit për më punu. A kupton, mos i shani, mos i fyni, sepse tani, a jam i keq apo i mirë unë nuk e di, mi ndru 100 gjallë qarapa, dikush nuk e ka ndru për 14 vjet sa i ka. E mi po 100 gjallë shtëpie për 3 vjet, vallai është e pamundur. Mendimin e kërkuj tiq, absolut, kur fa aksioner nuk ka këtu, për pos Allahut dhe unë. Kërkushiq. Unë e lusë ta duheni Kosovën, ta duheni kombin tonë, ta duheni besimin e juaj, ta respektoni familjen, ta respektoni sidomos diasporën, se pa diaspor nuk ka jetë këtu, nuk ka, sepse ushqimi antibiotik apo është më i madh është e diasporës. Prandaj diaspora investon e mos i neglizhoni, sidomos ta punëtorë që punojnë, me mësi po presin me ardh diaspora derisa ja marrin parë, ja fshin parë tani, nuk i vinë, ai shkreti vjen këtu verës për me shku darsma, jo andej kënen, i lën punëtorit me punu, derisa ja merr parë, mas në ditë jo më ka dek, po shazotën, një Zvicran i ka dek baba, se kam qenë shef 6 vjet, i ka dek baba mas 2 orë ka orë punë. Te na, jo ka dek ky, një punëtor i ka dek 6 herë halla, derisa shkova dhe unë në spital me pasë shtu shpirti ma pruni. Te une, ka dek, as ka dek, kush ka dek, une kur them punë. Unë vllahun tim, që e du mas shumë ti, a ka dikush që e du mas shumë se vllahun tim, po kur s'ka qenë serios punë, e kom largu për punës. Sepse puna është farz. Më thëmë, nëse ti nuk e respekton punën dhe shtëpinë tënde, edhe pragun tonë nuk ka kush që ta respekton tjetër kush. Kjo është. Faleminderit shumë. Kënaqësia ishte imja. Gjithashtu.